Shumë shkurtimisht dua të them disa fjalë dhe në fakt dëshiroja t'i thoja këto fjalë për ju që po ikni. Nuk e kuptoj logjikën deri dje kërkoni që unë të vija këtu, tani që unë jam këtu për ju, ju e po ikni. Dakord. Tani, ndërkohë që unë po flas, mund t'ulesh sa për respekt, apo është urdhri i partisë që duhet ikësh? Dakord. Dakord. Në rregull. Në rregull. S'ka problem. Ajo që desha të them ishte e lidhur vetëm me disa fakte që kanë të bëjnë eksaktësisht me atë që është edhe një dallim, jo në opinione, se në opinione nuk diskutohet që jo këtu, po në çdo demokraci edhe në ato më të zhvilluarat, kontrastet janë shumë të mëdha, po në shifra. Dhe në base nuk do ta kisha marrë fjalën nëse nuk do kisha dëgjuar që njerëzit janë në çadra, sepse na duhen për t'ju blerë votën. Sot në çadra janë afro 400 familje, të cilat kanë zgjedhur qysh në ditën e parë të qëndrojnë në çadër për shkak të largësisë nga qyteti dhe për shkak të afërsisë me tokën, me gjën e gjallë, me aktivitetin e tyre bujqësor. Dhe për të 400 njerëzit, familjet që janë në çadra, njësoj si për 12.000 familje që presin apo në proces kanë pritur të hynë në shtëpi, është dhënë që në ditën e parë bonusi i qeras. Pra njerëz janë në çadra, marrin bonusin e qeras. Është zgjedhja e tyre që të qëndrojnë në çadër, por njësoj si të tjerët, me bonusin e qeras mund të shkojnë në apartament. Ky është fakti i rëndësishëm. E dyta, për te të gjitha të tjerave, unë në fakt doja ta bëja në formë pyetje për kryetarin e grupit parlamentar që bëri përmbledhjen e debatit nga ana e Partisë Demokratike dhe që foli për një grush njerëzish dhe për lëndin e tjerëve pas dore. Dhe pyetja është shumë e thjeshtë. A është vërtet që në 8 vitet e regjimit të ri të taksave janë 1.2 miliard dollar që nga buxheti i shtetit kanë kaluar tek familjet si rezultat i ndryshimit të sistemit të taksave. Pra si rezultati i kalimit nga taksa e shesht në taksimin e ndershëm progresiv, 1.2 miliard që me regjimin e tyre të taksimit dhe di kështë e marë shteti, kanë bedur të buxhetet familjare. E dyta, a është vërtet që në ditën që ne kemi marë detyrën, në Shqipëri kishte në punë 439.000 njerëz. Dhe sot ka 683.000 njerëz të regjistruar. Dhe është e vërtet që në kohën e tyre, që flasim për fryrët administratës, ishin 120.000 të punësuar në shtetë, sot janë 86.000. Këto janë shifra lehtësisht verifikueshme, nuk janë opinione. Për opinionet, natyrisht, Shqipëria mund të jetë një vend në progres ose një vend në regres. Kurse, faktet janë fakte. Dhe është e vërtet që për para se sa ne të merim detyrën
këta që sot flasin për njerëzit dhe për harët e tyre, rimbursonin 38 milion dolar ilaçe, sot rimbursohen 120 milion dolar ilaçe. Çdo vit. Që është para që buxheti i shtetit i jep për njerëzit që marrin ilaçe. Tjetra, është e vërtet që sot, në fillim të vitit të ri shkollor, janë 280.000 nxënës që marrin librat falas. Ndërkohë që kur ne nisëm këtë punë, s'kishte asnjë. Dhe marrin falas prodhime të Oxfordit, të Cambridge-it, Pearson-it. Jo të Fariut, të Balliut, dhe të bëri falliu. E është vërtet që në kohën e tyre ishin 600.000 njerëz. 600.000 njerëz që ishin jashtë çdo skeme trajtimi shëndetësor dhe jashtë çdo skeme rimbursimi shëndetësor për shkak se ishin të pasiguruar. Dhe është vërtet që sot këta 600.000 janë përfshirë. Përsa i përket programe normale që opozita vën pikpyetje të gjitha, por me qënë se Zoti Shehi është këtu edhe po respekton fjallën që unë po mbaj, dhe në fakt edhe për fjalës tim më është pys, kjo është shumë thjeshtë. Nëse do bëhen apo s'do bëhen portet dhe aeroportet, këtë do ta tregoj koha në proces. Por gjëja që unë ditë them, është që qysh në formulimin e programit elektoral, ne kemi pas parasysh një gjë, që ne nuk jemi një parti që vim nga opozita dhe që për herë të parë do të ulemi qeverisim nëse fitojmë zgjedhjet, por jemi parti që jemi në qeverisje dhe nuk mund të shkonim përpara zgjedhjeve përveçse me një program që njëkohësisht është dhe një plan pune. Dhe faktikisht programi elektoral është kthyer në program qeverisës, sepse programi qeverisës ishte programin elektoral. Dhe nuk ka asnjë premtim të bërë në fushat që nuk është në program. Natyrisht, unë jam dakord me Zotin Shehi që thotë, ai thotë nuk është bërë as çereku, unë mendoj që është bërë shumë më tepër sa çereku, por jam dakord në sensin që asnjë program elektoral dhe asnjë program qeverisës, pavarësisht gjithë dëshirës mirë dhe vullnetit, në asnjë vend botës nuk ka rezultuar i përmbushur 100% për shkak të shumë faktorëve objektiv. Se ti nuk mund përmbushësh 100% programin tënd qeverisës në rast se ndërkohë që ti je duke punuar me X prioritete, ty të vjen virusi, dhe ty duhet të ndryshosh prioritetet. Dhe duhet të spostosh volume të tëra të ardhurash për një prioritet që ti asë nuk e kishe imaginuar, jo më konsideruar. Apo tërmeti, apo një përmbytje, apo një çfarë do qoftë, e kështu me radhë. Ama, unë ditë të më këtë, që programi ynë që votohet sot bashkë me kabinetin, është një program që synon të jetë 100% realizuar, të paktën në ato pjesë që kanë të bëjnë me projektet e mëdha, që kanë të bëjnë me luftën deri në fund me pandeminë, që kanë të bëjnë me
eliminimin përfundimtar, për detën e se kujt për i bëjtë, eliminimin përfundimtar të pasojë tërmetit. Dhe e fundit që do kisha për opozitën, është që dëgjova nga kryetari i Partisë Demokratike, që të gjitha ato synime, të cilat janë të parrealizueshme pa bashkëpunimin me shumicën, do t'i ndjekin me popullin. Nuk kam asnjë problem që të zbresin në popull dhe të flasin për reformën zgjedhore, apo për reformën territoriale, apo për çfarë të tjerash ata synojnë, por në fund të ditës, nëse duan që të keni diskutim dhe nëse duan që ta synojnë në terenin konkret realizimin e këtyre synimeve, duhet të flasim me ne. Dhe nuk do të bëjnë gabimin që kanë bërë historikisht, që i kanë lënë gjërat gjithmonë për fund. Ndërkohë që ne i thoshim, dhimësisht kur ishim parlament, hajde ulemi për reformën zgjedhore, ata nuk uleshin. Dhe pastaj ne, në momentin kur ata ikën, shpikëm edhe një karrige ekstra, sepse nuk ishin parlament, reforma zgjedhore bëhet në opozitën parlamentare, por duke qënë se gjithsesi ne nuk mund mohonim që ata ishin opozita e votuar, ju dhanë dhe një karrige ekstra në komisionin ato. Dhe atë karrige nuk e përdora. Pastaj, erdhi puna në kërkuan një tjetër strukturë dhe kohë iku. Sidoqoftë, kjo është zgjedhja e tyre, çështja e tyre. Unë e kam thënë, ne nuk kemi asnjë tabu. Jemi të gatshëm të diskutojmë për të gjitha, sigurisht kemi opinionet tona. Patjetër jemi gati të diskutojmë reformën territoriale, por ne kemi një qëndrim krejt të kundërt. Ne mendojmë që duhet të ketë më pak bashki, jo më shumë. Dhe e mbani më të shumë mirë që kur është bërë reforma, i ndjeri Bashkim Fino me grupin e reformës, në propozimin fillestar, ka pasur një numër më të vogël. Dhe u arrit një kompromis. Fakti është që sot është e qartë që kemi entitete shumë të vogla, me burime njerëzore të kufizuara, me financa të kufizuara, për të mbajtur të gjithë barën. Ndërkohë që kalimi në një numër më të vogël bashkish, me një numër më të madh njësish administrative, do të ishte për ne rruga e durë. Ata kanë një qëndrim tjetër, nuk ka si problem. Ajo që ne du të bëjmë është ulemi dhe të balafaqojmë argumentat. Mbase ne i bindim ata, mbase ata në bindin ne. Po kjo bëhet mes dy palëve, kjo nuk bëhet thjesht duke thënë juve nuk ju njofim dhe përikim popull. Mund të shkojmë popull, s'ka problem. Ashtu si kundër reformës zgjedhore. Duan ndryshim të sistemit kushtetus. S'ka problem të diskutojmë. Por, çka është rëndësishme, është që kjo kërkon proces. Proces, dialogu, ndër partijak dhe dialogu parlamentar në të gjitha nivellet. Gjithsesi, disponimi ynë është i plot dhe qoftë kryetari i grupit në njëra anë, qoftë sekretari i përgjithshëm në anë tjetër, që kanë ndjekur edhe gjithë proceset e reformave zgjedhore, janë në çdo moment të gatshëm që sido që ta zgjedhë, në rast se do ta zgjedhë Partia Demokratike, një proces dialogu eksplorativ për temat, me njëherë të vijen komunikim. Nëse duan ta bëjnë këtë në rrugë X apo Y, për ne s'ka asnjë problem. Problemi i vetëm është që koha është e ngushtë, vitet ikin, dhe sigurisht që
për gjithë ata që kanë qenë këtu që në betimin e që në mandatimin e qeverisë së parë dhe për të cilët bashkë me mua kanë kaluar 8 vjet, duket sigur ajo ka qenë para 8 muajsh. Kështu që ne na duhet të fokusohemi në punën tonë, të fokusohemi në realizimin e programit, të fokusohemi në një ndërveprim shumë intensiv mes qeverisë dhe komisioneve për të pasur shpejtësi përveç se efikasitet dhe patjetër të jemi vimësisht të hapur për opozitën. Po e mbyll duke i falendëruar sinqerisht gjithë deputetët këtu në sallë, jo vetëm për ndjekjen e këtij debati deri në këtë orë, se kjo është thjesht vetëm detyrë, por edhe për durimin dhe për qëndrimin, pavarësisht se ju më shumë se unë, po dhe unë bashkë me ju, pra që posa isha, u detyruam të dëgjojmë gjërat të cilat janë revoltuese në pikpamjen etike, por ne do të vazhdojmë të qëndrojmë kështu. Kur flet opozita, mban përgjegjësi për ato që thotë, ndërkohë që qetësia dhe vëmendja jonë do të jetë e garantuar. Dakordësia është diçka tjetër. Shumë edhe një herë faleminderit dhe paçim sukses në këtë sfidë që është sfida jonë më e madhe, pasi tjetër është të vraposh shpejt në fillim dhe tjetër është të vraposh edhe më shpejt kur sidoqoftë ke arritur një limit caktuar shpejtësie. Kështu që për të arritur më tej limitin e shpejtësisë na duhet një sforco shumë herë më madh dhe gjithë bashkë besoj do të gjejmë energjitë që edhe të shtymë njëri tjetrin që ky mandat të jetë realisht një mandat historik për Partinë Socialiste edhe për vendin tonë dhe pastaj mandati i katërt të jetë një rrjedhje natyrshme e tretit. Faleminderit. Faleminderit zoti kryeministër. Ju lutem se